Në qarkun e Dibrës në listën e kandidatve ishte edhe minatori Elton dhe Breshi, cili kandidojë si pavarur në 25 prill, por nuk mundi të marë votat e mjaftueshme për të futur në parlament. Për të diskutuar më shumë, do të kemi një bised në studio. E sotit dhe Breshi, për e mirë së erdhët. Mësë për gjitha, Ju kandiduat si kandidat i pavarur për deputet në zjedit e 25 prillit në qarkun e Dibrës, por nuk mund do të që të mernit më shumë se 590 vota. Munda të tërgoni si shkoj? E, në fakt, ato 590 vota që neve i kje marë në qarku në Dibrës, ka qënë 590 trima që kanë një përbalur për para partit politikeve, për para përbal e, është do presjoni që është bërë, sepse fushata jo në fakt ka qenë një fushata i arzakonshme ndryshën nga partit politike. Neve kemi takuar njërës në qakun e Dibër që kanë të në të njëtin halëzi neve, njërës punëtor, njërës që kishin me gjithmen 40 vite lënë hares, i dëmosë fshatërat të, të thellat të qakun Dibër. Dhe besoj se një numër në base mund t'ishtë i vogël, sepse 590 vota duket si qësharak, por për ne faktër është një mesaj shkudgjaj fuqishëm për, për qakun tonë, sepse e pam shumë mirë ditë të funit se si u bëfë shata në qakun e Dibërës, 25 dit që partit politike heshtën nuk bërën fushat a farë, për ama 4 dit e fundit ato u shpërndarën dhe u hodhën si, si uqirit në për familjarët, në për takimit që ne kishin bërë, dhe i kishë me blerën e votës, me presionet në pozicionet e punës që kishin, bi edhe neve ne në kanë ashtu merë uh, deklaratet që në thoshin që në kanë bërë presion është e pa mundur që të votojmë ty për ashtuja, sepse në kanë bërë presion edhe të këndima sociale që marrin, Kështu që nuk është sot diçka të të humbur, po një fitore goxha e thellë për neve. E kuptoj. Jan 590 vota gjithsesi. Mendon se reflekton ky numër le të themi vullnetin e Tibranëve apo keni dyshime se diçka është transformuar është. Ë në fakt janë më shumë se 590 vota sepse edhe KQZ-ja nuk e bëri të qartë votimin e kandidatëve pavarur, nuk e deklaroi kurrë në faqen e tij zyrtare dhe njerëzit kanë pasur një mos qarim të mirë në, në, në listën e votimeve, kështu që kemi marrë rreth e 1580 vota të pavleshme në numërin 13, ku isha une, kishën votuar dhe numërin 13 edhe jo subjekte, por kandidat të tjerë, kështu që 590 ishën të vleshme, por 1500 e sa ishën të pavleshme, kështu që Në besoj se ka dhënë një reflektim nga gjatë mathë në sidëmos në, në bulqis të minatorët dhe ishë minatorët, po edhe në qarkë një piesë e mirë që nuk kam pas mirë informacionin e fredës votimit, e kanë dhënë atë kontributin e tyne, pa se nuk e kanë dhënë ashtu si që duhet. Ju gjithë fushatës gjithashtu jeni dënuar me 50 milion lekë të vjetra, a e keni ankimuar diqka të tilë në qëfar faze le temi është? Po, në fakt kështë një turpi rallës i qeverisë, që një kandidat të, të panvaru që lind nga një klasë punëtorës ose nga një e, familje minatorës, ti bën si çdo subjekt tjetër, çdo parti tjetër që ka bërë fushatën e tij dhe një pa shumë mirë sepse janë si janë bërë fushatat në në gjithë e, Republikën e Shqipërisë, se askush nuk është ndeshkuar, ndërsa neve një grupim goxhaj i vogël thjesht për të lindë detyra morale që dalish para popullit të shpërndarë që ishte mos bëj grupimi të marrin një gjop 5 milion lekësh. E kundërta është dhe që edhe kryeministri Edi Rama doli në mes sheshit duke festuar me militant ose me simpatizantë e Parti Socialiste dhe fjale e ti ishte që unë kërkojnë djesë publike. Në fakt nuk mi afton kjo, sepse edhe neve kërkojnë djesë publike për arsye se në kushtat e pandemisë gjithimit pra parabart para ligjit, si që është Edi Rama, si që jam mund, si që është do kusht tjetër, ligjit është i njët për shdo qyvetar, Kështu që neve na dëshkojnë me 5 milion lek, kurse tjerët nuk po marrin fare as lloj as Ne kemi ankimu në në Peshkopi tek komisionerët aty që kanë dhënë dhe kjo doli që gjoba është vleshme, e vlefshme, tashi do të marrim hapat më në, të shme në po, Breshi, si të hapelim në gjykat. Po, Zotit zoti Debreshi, sipas gjykimit tuaj, ka pasur problematika e gjatë numërimit të votave? Ëh, në fakt në numrin në e votave ato ishin bërë punë të ty i kishin kryrë hesabët dhe veta, por në qësën e në procesin e votimit, në momentin kër janë bëllë qëndrët e votimeve, neve dhe vëzhgusit tanë, komisionert, ne kanë gjerë me forës i ashtë, dhe këtë ne e kemi dërëncu dhe e kemi vazhdojmë të ndjekim hapar të ligjore, i kanë gjerë komisionert e, e qëndrëve të votimit, i kanë gjerë me forës dhe komisionert i bënd të e, punën e erojës, bandë e derën të kyqër me zorën nga bërënda. Unë fakt kam qenë në dy qenër votimi dhe kam kam shtyrë derën me zorë duke parë sepse e bëni këtë lojë shkelje ka ishtë hapur, por letë ndjekin me anën ligjore dhe zhdo kusht të marri atë ndëshkimin që shteti e, ne e ka dhënë se e ka, e ka si dytërim letë parë që zhdo kusht për para ligjit. Se skapse ta bëjë vetëm tek neve të panvarit, se skapse ta bëjë vetëm tek populli, sepse po na e ka ka kaq vite dhe vazhdon akoma po na shtrëngon më shumë. Po, e qartë. Ju ndërkohë jeni rikthyer punës në Minier. Në fakt po, tash jam rikthyer punës në Minier sepse neve aty edhe sikur të dilshim si deputet nuk na intereson një karike në kuvend, po na intereson hallet dhe problemet që kemi qarku i Dibrës, por jo vetëm qarku i Dibrës është në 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 hall të madh, por gjithë Shqipëria në fakt sidomos minatorët sot janë në të fatit, galeritë po shkatrohen, po po dërmohen, po i marrin gjishka nga jo dhem, po edhe zona, krahina e e dibrës, po shkatron edhe me ndërtimin e heceve, me shkatrimin e pyjeve, si që kam thënë shpesh herë në përfushata, por nuk e kam thënë vetë përfushata, por e kam thënë ka tre vite që më balë me këtët pa drejt, dhe neve do të adrenoncojmë herë pas herë këtë, këtë rrasë, sepse jemi aty për dhënë kontributin tonë në aty nga kanë lindur prindri, gjyshe, që që është e drejta johën që ne të mbrejmë atë sepse nga i vend një mjë rritë dhe vazhdojmë të rritë nga i vend. Po qarë, zotë i kam edhe një pyetje, do të rikandidoni së rrishë? Në fakt kandidatura ime erdi nga sindikata, nga kshili sindikale dhe nga qyvetaret e ndryshëm të Shqipërisë, ku kemi bërë një peticion për status minatorit dhe nga ka thënë që ju dhëtë bërë një tjidhë kandidatur që të ngrijet dhe të gjodhi hërzëri i punëtorve dhe i minatorve, por këto arritën shumë mirë që ta shtypnin këtë zë të lirë të punëtorve dhe qitë sektorve në Shqipëri, por lufta e unë të ashi është me sindikatën, me halët e probleme që kanë në minatorit edhe, edhe qëtëtarët e, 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 e dibrës, por letë vazhdojmë me këto halin konkret që kemi tashi, e ardhmja nuk dije se si mund të përcaktojt një konkrete, sepse nuk jam munaj që i marrë vendimet, vendimet i marrin një grup i math i njerëzve, si që është këshili sindikal edhe njerëzit në dashamires që janë në, në, në tërsin e, e qaku dibër, Kru që që letë vazhdojmë luftën tonë për drejta e mohura ka qvite për minatorët, që janë në, në Burqisë dhe gjithë Shqipërisë. Fakt, minatorët kërkojnë statusin, kërkojnë drejtet të tyre, kërkojnë kushtet e punës, kërkojnë në sigurinë e jetës tyne, halët e problemet që kanë me familjarët që minatorët po vdesin, po për aksidentohen, po gjymtohen, edhe shteti nuk është përgjegjës fare për to, s'ka asni kusht të dali për balo se timbroj ato dhe pam shumë mirë në, në fushatën e fundit që vetë, kryeminist Edi Rama nuk ndalu në, në qytetin e Bulqizës, thjesht për një, për një solidaritet ose për një mbështetje për kauzën e minatorve, por edhe kokës e këthejmë nga Bulqizës. Kështu që minatorët janë lënë hares, jo sot, por ka 30 vite dhe vazhdojnë lijen në hares. Ndaj jo është drejta jonë, është nderi jonë që ne të akthejmë vëmendjen jo Bulqizës, por shdo minatori, shdo familje minatori, dhe shdo kush që ka kontribu për atë minjerë është e drejta jonë që neve ta ndjekim të qoftë herë ta bëvon dikur do lulzoj kjo sindikat dhe do japja dhe kontributin që ka ka zhvite për balet me këto padrecira që i ka bërë shteti dhe pronaret që janë bashkëpunim me njëri tjetrin fakt që është një grup gëqaj fuqishëm mafja e kromit një, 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 droge licensume e qymë neve atje në bulqiz dhe shpesojmë që minatorët ta oh, kthejnë dhe i herë. Zoti dhe breshë, unë të falenderoj shumë për intervjistin, gjithashtu të rëj shumë suksese në misionin të uaj. Shumë shumë falem dhe rejtivu, vishë të që mora pjesë në këtë emision.